Mirë se erdhët, njerëz, unë jam Graniti, e kjo video merë në kanalin e ri me emrin Paketa. Në rast se jeni të ri dhe se keni bërë subscribe, bëjni subscribe, e sot jena me faqen Panda, në cilën kena me provu me bo vidime të ndoja si çdo herë. Këtu jam të bashku me Menzin, Hello guys. edhe për fillim më kanë met në balans 60.71 euro, me cilat kena me provu para se me rrit balancin me fitu diçka. Kështu që po shkojna, unë po du me qelë qito, e qelim direkt, hajde. Nëse veç kena fitime shumë forta, s'kena me rrit balancin heq, kena me. 70.000 euro. Okej, fitim, GG. Fitim i mirë, bile. Shkojna edhe, veç pa ku e Lady Tavna. Shpejt edhe Lady Tavnan. Tarararam, pam, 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 ikëm. Okej, mirë, qëto i kena për fillim. Fillojna qëto edhe pjashtojna edhe balansin, do më në shty me skina pjashtojna edhe balansin. Balansin për sot kena me shtu me 1000 plus bonusin na shkojnë 1100. E normal, kur bëhet refresh je këta janë 560. Mos harroni që në rast se bëni depozita, këtë ju që merrni pjesë këtë faqe me shkru kodin Ship Gaming, ju jep 5% deri në 35%. I keni dy giveaway-at të cilat i kena kriju kohën e fundit, të cilat mundeni me marr pjesë, që përshini kjo këto me 25 edhe tjetra me 15, super skina shumë të mirë. Besoj është giveaway e fort. Edhe kur do që dani me thjeshtu punën për me marr kodet edhe çdo sen tjetër, e keni faqen shipgaming.al, qëllën që përshini përdoret rregullisht, do më 146 persona e kanë përdorur, s'ka shumë kohë që u dal kjo video. Njëjtën kohë, nëse klikoni këto, mundi me kthyer edhe videon prej mrena faqes, veç e shkruani shipgaming.al edhe shkoni këtu te Panda. Poshtë i keni të radhitur edhe giveaway-at, çdo sen o perfekt. Tash, po kthehem edhe pe bëjmë, unë pe kryj qëtë procedurën e balancit, edhe në momentin që të kryjna procedurën e balancit, atëherë na kena më kthy edhe me bo, do më thonë, vazhdimin e videos. Shkojmë. Okej. Tash e kena balancin, edhe diçka që po du me bë është me vazhdu premiumin, se më kish dal. E dini që shpesh herë ja shohëm hajrin, edhe tash direkt pi marrëm 100 molla. Çdo ditë më është mi marr ka 100 molla. Po shfrytëzojmë edhe këto. Tash e kena 1097.82 euro, që të balancë e kena, me të cilin normalisht qëllimi është çdo herë fitimi maksimal. Sot nashta shkojna edhe më agresiv, që është e kom bo si plan. Mos harroni, kur do që vendosni me përdor këtë faqe, mundet me ndodha që kisha ndodhi mu. Pap, me hup, dhe më thonë. Kështu që këtë pjesë do një me ditë vetë, faqja normalisht është për persona 18 plus, aja veç dihet, po, që, prap mundet me ndodhë që ndodhi mu. Do një me ditë, ja, nëse veç keni shef me përdor faqen, do një me përdor me pare të cilat edhe nëse i hupni smet një cash, jush me thonë. Që tri herë për me ju jep shembull, tri herë në burr, plus më harxhu atë premium, ajo po më naj bonusi. Ka më shumë keq, starti të mërshëm, ama diçka po du me bë, direkt, krejt qëtu, edhe qëtu ma herët që i fitum, tënat, here 4.3, menzim ka dhënë ka. Posht, posht. Ka mja hup, posht. Ah, as poshtë as nalt. Ja. Shumë keq. Shumë keq, shumë keq, shumë keq. Shkojna Koko TNT, dy copa. Sot po më duket pas ka me konë stota keq. Okej, nuk është as fitim, s'është se heq, po as humbje kejt katastrof jo. Diçka më në me bo me tu ma vonë në miner ose në skin dice. Tash, shkojmë poshtë edhe me bo, me provu me që të hienën njerë. Që po thu ti, mens? Alla, s'kesha thonë, ma pare isha shku me Snake, se me hien. Okej, ha shkojna me Snake. Tregova, sot qëllimin e kam pak ma agresiv. Qysh edhe tregova edhe para videos, qëllimi e o me fitu fort, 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 o s'jena të knaqshëm. A, për pak që për një Se edhe vije. burr. Okej, bonusi na nxjerrë që të, na nxjerrë Edhe me humbje dy qenë. minimale. Shkojmë edhe një. Dy, dy. Jo, se Qa, Po, krejt. dy. Ma pra si ma shka tjetra, bre burr. O, pi vjen era, pi vjen era, qel, qel. Hajde pra, masi erdhe era për shkojmë. O, nalo, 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 po nalo bre burr, ma O, ja, forta ta thojt, këtë. no. Pshi, burr, sa është fera. Jo, be, nuk. Që to me, Tani shtene veç të desnoj, po. Ja, veç desnoj, po të shtene. Shumë, Desnoj, po, pra. 3.1. Qëto e kopëm? A shkojmë? Posht. Posht. Please! Oh my God! Herë 5, herë E me 10x. Herë 5 nalt. Oh! GG, Bravo. oh my God, wow, oh my God, që të farë nëziti, shkja sa mirë kur të kop. Sa dhe që fitova, shkja sa mirë, më se leni mi u kop, shkja që am kopi mu, kja kur hup kontrola, dhe me thonë, kup, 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 kup. E hupi kontrollën. Ja, Na, kthej, kthej. A pet kërkon si e na, vesh, na shta bëhet mirë. Shkojna me qëto, që me na me 200. A, bre, burë, qysh bre ma të mira, po jo iku që sa herë. Shtënen miners to. Hajde. Shkojna here 5 edhe kena me break një 7 herë. Edhe apet se Bënë 23, 8. Aha. Kok, së 8 që së të. Shuj se pas kena bo mulla me shit, veç pak. Kena bo mulla me shit. A ka diçka, ka diçka. Okej. Ka diçka. Ma bre, ma bre burr, ma bre burr, ma bre se që këtë dhem shumë, dhem kur ndodhë që kja. E vërteta dhemb. Okej. Uf. Okej, ta loni në vaja. Uf, po ma herët të nalë që ato ishte shumë. GG! Allah, qëto janë qëto mulla janë arsye pse une nuk jam në përgjithësi me llogarit minus, po jam bajagi mirë plus. Shto në kejt karrierën me pandën. Shkojna qëto, shumë e kam qef, po s'po më shan diçka fort mirë. Ajde. Ec, ec, ec. Oh. Ma bre burr, pse bre burr? Qëra 101 shkon. Shkojmë edhe një. Qa ki bre me qëto dy, qa ki me qëto dy? Po s'di, për ndjej që me dy këna me kap, e dente. Ah! Ja. Qëto pi lujna, miner. Është e shumë gjendjen. Let's go, fitem jena. Mirë, mirë. Mirë, qëto, herë 11, tre numra. Pusht. Aha. Pusht. Një, non. Sa shpesh. Ne me granit a e dim se s'ka i fënansh. A dhe pse ngula, dhe më ka zu pse ngula. Shkojna, daily card. Dy. Tresh. As dysh, as tresh. Balle zarsh ma shkja. Ke fitu më do këtë një herë? Falë me je. Jo, kom fitu në 3 ose 4 herë. Ball, ball. Me ty kom fitu një herë sigur. A pe qelë, jesmën. A qelën polar ja. Berrin? Hajde. Hajde, na ka ngul 100 herë. Kjo që kjo arsyeja pse s'jena a ta. 101 herë u bon çdo. Çfarë? Ani plus u bonus bëhet. Pa dhe bon... Plus po më harxho bonusin, që ajo kam call. Pse më harxhu bonusin, diqysh, çfarë burë që i kam në. Hajde që të dorë, zot. Polar Berry ma ka ngul sot sa për një vjetë. Pa, pa. Okej, respekt. Dhe në që të Rillaruja. Skin dice. Skin dice. Po. Edhe sa të alltia tjera. Që të. Bëne 5.2. 5.2. Posht. Night. Posht. As posht, as night. Bilon masak të porta. Jo, night, po. Jena që të, fitim minimal. Shkojna i qelë molla 2500-ve. Tarararam. Besoj kodet veç i keni pa deri tash në ekran, po qysh tash mundi me shku te faqja shqipgaming.al. Është faqe perfekte, veç e klikan nalt te panda edhe i keni kejt prej çdo informat prej secilës video e keni atë të përfshirë në mënyrë perfekte. Për juve që përdorni shpesh mundi me lon faqen gjithë çelë edhe e bëni refresh ndonjëherë edhe kur të ka diçka të re e vreni, okej. E kem edhe një, e kem edhe një. Tararam pam pam. Ja, moment, zënë sa dina për fitim. Serioz. Vesh me. Ose jam valla. A e luajm qito qysh aq është? A, e posht. A, që posht. Jo, s'po tham numrin për prek. Jo, veç po tham që është pa e zvoglu, pa e po exchange atë diçka. Oh! 700 euro fitim. Wow. Edhe sa tjetrën. Edhe sa tjetrën. Ja, po, ja, se ta japet sen e puthim tokën. Opa, David. Ja. Sa dalla çaj fillim, çaj shumë ka mi ka hup shpresat, sa tash ka me kon shembull. Qysh mundesh me puth tokën. Po, Chelsea. Që është e puth suksesin. E puth suksesin qysh me mëngjes. Edhe vazhdon ditën. Të kështën, kjo ka video, që tonë ma shumë s'kam zemër me vazhdu, se po ta qef edhe ma shumë sot me video, po jo që s'jam i knoqën, se super fitim. Tash, e po, të procedurën se shpesh po marrë do pyetje. Cash out, nëse fiton nice skin, i klikani dyja, të zgjan njënën për metoda, krejt këto janë kripto, që kjo përmes bonke, po nuk e di që funksionon, se kom përdor kur, që të e jap kodin, unë që shto ja bëj, fijen 3 euro, kur që heq, edhe e do morën nxjerr. Tash e sheni konfirmimin e qëti payouti, edhe mos harroni kur do që të bën depozita kodin Shqip Gaming, mos harroni faqen shqipgaming.al, giveaway ati gjeni atë edhe krejt tjera. Kjo ka video, shihemi në radhës edhe tëng tëng. Tung tung.